Vede tu că nu că să ies, nu mă lini. Nu să spune ce la el barbare, cu eșeti. E zverdu. Cu ce mă da? Nu că... E dat cu sunogul? E tu acolo să mă pot. Abie. Să mă zic, ia mult-o. Dion, că mă, pe doi ce ai așa, că mă. Ce-a de cea că e nevoie. Pir, de ce te muși? Urlo și bani. Mă trebuie să. Unë qëmë Refatiusi, e kam gruan shumë rëndë, shumë smurë. Eshtë në shtratë. Dhe e kam vajtur në komunë për e kuar një ndimë sociale. Dhe ata më në kanë zhjenë për e tekst që ti ke makinë. Kur makina e ka dhuruar i vllaj, e ka dhuruar gruas time për problemet që e minë për spitale. Dhe grua e shumë rëndë. Nuk ka mundësi, do më thënë, edhe në banjë e shoqëroj unë. Çfarë të ardhur është këndi? Të ardhur nuk kemi asë një lojtë ardhur. E se më bani frymën? Frymën më bani me para borçë. Mora 2000 euro të nipi. Dhe ndonim të bëndim një biznes. Më në të zojë deti, ata na i elmuanë. Zotit. E tani, jemi në djelë. Ke kërkuar dhe punë? Kam kërkuar punë. Kam kërkuar punë. I thash kërëtaj bashkisë. Dhe më tha, i ku e kota që mbajtë patën këtu, e me rogën. I thash në ti, zotit, me qëtë 50 punë. Në rase unë nuk e bera punë, heqë prapë. E kështu që unë jam pa një të ardhur. Që më kishë ndodhë, që më ndodhë i patëkjesime dhe dikë kërua e parë. Edhe kisha 3 fëmijë në shkollë, i thash, u kretar, unë ka qene kjo administratori, i thash, unë dua një cep që të marrën 5 lekë për fëmit që kam shkollë. A i ma kështë përgjigjën që i ku e ko që mbajtë patën këtu, e me e rogën. A për këta të hejta punë, të hejta punë, në tha mua, i thash, unë s'po të qoj i gishtin këtë hejta punë, unë kërkoj punë për vetime. Edhe, ka gje. Qëpar kërkone? Po ne kërkojmë të pak të një ndima, një puna, një diçka që e ne të jetojmë. Në basë fatkesive që në ka rrenë, si muë dhe asaj. Ose një kemë për zonjë që të përbaldoj lachet. Ose analizat, me lachet, me analizat. Analizat e thotë a i bej me para. Ku të para të bej analizat? E thotë një duqin me një analizë. Kruaj e parë, qëfar pësori? Ajo që me këshu në operuar e gjoksi, në gjoksi sa i kalet e koka, e operuar e koka, iku. Po ashtu unë që i kam edhe gruan dypte, i që kam. E kam... Pa të ka qëmuar një besoj? E kam gjenë të rëndë. Si, unë e kërkoj që të vej edhe shtë edhi qik dorë në zemër. Jam së murë. Quen Feruze Hysi. Vuena hepatiti B kronikë. Kam dhimje të somakut, të mëlqis, kam prerje të trupit, nuk mund të punoj, nuk mund të ha. Nuk kam qatë ha. Jemi të dypë të papun. Burri mundohet të punoj, për nuk ka. Nuk përpiqet, punon një ditë në dy javë. Me ato nuk ka mundësi. Qatë bëjmë me tone? Të marë bukën, të marë...
Qa të marë? Unë me një copëdhi që kam, ma ka dhenë vëlaj. Dhe atë, me jep një pikë qumësh, edhe me atë ushqehem. Shkuam për ndim sociale. Ata më tha nuk të takon. Burri shkoj tek në bashki për punë. Pasi e shi hafë për punë. A i tha, nuk kam. Unë nuk mund të punoj dotë. Jam e pafuqishme. Si shme shini. Nuk mundem. Nuk mundem me. Kërkoj të ndim. Ndim sociale. Kërkoj një kemp. Të marë edhe unë ato. Ato ushqimet, ilaçet, analizat, ti bej me. Ti bej. Unë kam lënë 2 vjetë ilaçet. Për arsye se nuk mund të paguaja analizat që mund të bëja. Sa vajte pa ngra zonjë? Kam 3 ditë nuk kam futur gjë në gojë. E kam trupin të prerë dhe sy të mjerkullt. Nuk e nisë qëfar të hani apo jo? Nuk kam. Nuk kam asë një gjë. Hapen i frigoriferën dhe shikojeni. Recel kam edhe qumësht. Asë një gjë tjetër. Nuk kam asë një të ardhur.